Ngjarje rënd, gruaja shkoi në gjendje kome në spital e nisën me helikopter drejt Tiranës. Ja çfarë zbuluan mjekët. Një grua 58 vjeçare ka shkuar në gjendje kome në spitalin e Sarandës. Mësohet se ajo është shtetase në Xhmia Hasani 58 vjeç, banore fshatit Ninat, bashkia Konispol. Sipas bluzave të bardha mësohet se 58 vjeçaria kishte konsumuar një sasi medikamentesh që i ka konsumuar në gjendje të rënduar pasi vuante nga depresioni. Pas ndihmës së parë që u dha në Sarandë, ajo është transportuar me helikopter drejt Tiranës.